بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Vazhdojmë dhe jemi me historitë më të bukura, sepse janë historitë e kujtë, e njerëzëve më të mirë që kanë hecë ndo njëherë në sipërfaqen e tokës, hecën, vinë deri tek ne. Dakord? Vazhdojmë dhe jemi me historinë Ademit a.s. Po sot faktikisht, sepse po bëjmë dy mësime sot, morëm çfarë? Pak më përpara, çfarë morëm? Kur zbritja Ademit a.s. në tokë. Si ishte zbritja ti? Sigur se zbresin njerëzit si ashensor. Po, sa po tregova i pyetje. Mirë. Ademi a.s. ndodhi akoma ku? Në xhenet. Në xhenet. Kush zbritën në tokë? Ishin tre. Kush mi thotë të tre? Të tre bashkë. Jasini. Jasini të nuk. Iblisi, zbritën të rënë tokë. Zbritën gjithë bashkarisht apo të ndarë? Të ndarë. Ku zbriti Ademi, ku zbriti Iblisi dhe ku zbriti Hawaja? Ti u përgjigj njerë. Në Arabi, ku në Arabi? Afërmejës, që e gjithë Hawaja zbriti në? Në Indi. Po së folin pa leje, ma po jalla. Dhe i blisi ku zbriti? Si që e zonë aty kush ma sot? Fresu! Të vje. Në zonën e Irakut, në quet në qelë Basra më sakt, por se asho, në regull. Ku takua Ademi dhe Hawaja? Në cilën kodër? E jubi. I sekund, e jubi, e din? Filon me A. Unë e di që ju e dini, du të më thot e jubi nëse ka për afërsisht. Gërma dytë është R. A, R. Gërma e tretë është si gërma e parë. Po përson, R, R. Ma thot i Zedi. Zedi ka qenë të thot sëse ka qenë atë e përndaj. Mashallah, barakallah. Në rejpër. Gjeneti ishte lartë apo poshtë? Lartë. Lartë. Dhe zbriti në tokë lart apo poshtë? Poshtë. Po zbritja nuk bëhet lart, zbritja bëhet poshtë, që është normale dhe logjikshme. Në rregull, kalojmë më një herë tek mësimi i sotshëm dhe tek historia e sotshme, e cila titullohet, e dini si titullohet? Jetesa e mjerueshme toksore. Pse mjerueshme toksore? Jetesa shumë e bukur në tokë, por në krahasim me xhenetin, mund të thuash pa problem që është me të vërtetë jetesë e mjerueshme. Kër Ademi a.s. zbriti dhe u vendos në tokë, Allahu i lartësuar i mësoi çdo gjë. Çdo gjë që kishte nevojë për të jetuar, në këtë planet i cili tashmë ishte i gjallëruar. Por se, edhe pse planeti Tokë ishte i gjallëruar, a është i gjallëruar planeti Tokë? A është apo s'është? Po sepse në te ka ujë, që është baza jetës, ka ajër, oksigjen që ne... Po nuk morëm do 3 minuta frymë, kaput, ka bim, në cilën e qëllën e ushqehemi, ka kafsh, një ekosistem i bukur dhe i përkryer, në këtë planet të bukur dhe të përkryer, që në të ketë jetë. Dhe subhanallah, ky planet ishte i gjallëruar. Hëna është i gjallëruar. është vetëm, si thonë, një planet një copë guri, rumullak i madhë, po i themi. Po planeti Mars është i gjallëruar. Po planeti Merkur është i gjallëruar. Po planeti Jupiter është i gjallëruar. Po planeti Uran. Po Pluton. Po Saturni. Po Dielli. Dielli është yll, nuk është planet. Atëherë, Toka qeka i vetmi planet që i qeka i gjallëruar dhe Allahu subhanu teala e bëri këtë vend, këtë planet të gjallëruar që në të zbresi njeriu. Edhe pse ky planet ishte i gjallëruar, këj planet nuk ishte gjeneti. Pra, për balë gjenetit, Toka ishte asi gjë. Si për pëthimin e ta që hëna me tokën, Toka me gjenetin është ndryshim akuma dhe më i madhë. A që i bukur dhe a që i mirë ishte gjeneti. Ademit a.s. tashme i duhej që të ndërton të në te dhe të abënd të banushëm këtë planet. Edhe pse ishte i bukur, përse nuk ishte gjeneti. Dhe gjithshka të abënd të me aftësit që Allahu subhanu teala ja kishte mësuar ati. Kë? Jo. Vazhdim?
Kur ta zbulën ata e hy, sot njerëzit nuk kanë zbulur dot çka ka poshtë detit, ti zbulën çka ka qelli. Vazhdojmë, historia është. Vazhdojmë. Edhe ka diçka fjalë nuk e mohon se mund të ketë planeta të tjera, s'u nuk thashë është i vetmi planet, ama planeti Tokë, ato që njohim është i vetmi gjallëruar, apo jo? Po, në rregull. Kamila, vazhdojmë. Në rregull. Ademi tham, alej selam, se filloi ta rregullonte, ta banonte tokën me aftësitë që Allahu i lartësuar i kishte mësuar. Tani do të përsëris pak a shumë disa fraze që kam treguar disa mësime më përpara. Disa prej mësuesve dhe subhanallahu, nxënësit pak më përpara ma përmendën. Çfarë thon? Thon që njerëzit e parë jetonin lakuriq. Ishin si majmuna. A më kupto? Dhe njerëzit e parë nuk dishin me bësi gjë. As nuk dishin me fal, as nuk dishin me jetu, as nuk dishin me ndërtu shtëpia. Jetoshin kështu si majmunat në përpyll. E keni parasysh ato majmunat e shëmtut? Apo jo Kamila? Kamila, hajde këtu se. Bismillah. Me kujdes. Bravo, Allahu shpëlbim. Jemi në mësim. Pak më mbrapa do luaj me në gocën e vogël. Ni do luash ti. Kamila ka qenë fluaj në fëmijë, mashallah. Dhe se nuk dinte me bëj asgjë, dhe se zjarrin që është një nga ato gjërat më të bukura që njeriu din të përdori, sepse me anë të zjarrit ne bëjmë gjithçka tani, e zbuloi rastisht. Jo, mër, jo, Allahu i ka mësuar gjithçka. Subhanallah. Çka thon ata? Ata thon se njeriu një natë sa po rrinte, ra rrufeja tek një pemë. Ajo trem aty kur pa pemën kishte zjarri, duke çash kjo lule e bukur që lëviste, e kam tregu, pa i thashë pa ja kam tregu, po ja ritregoj përsëri. Edhe shkoi aty njeriu me fjalë kur u shkoi afër, dente ta afronte e dogji, pastaj pas e ngrofte dhe zbuloi efektin që kishte zjarri. Efekti që kishte ke mishi, ke hekuj, janë të gjitha pralla, janë të gjitha gënjeshtra, sepse Ademi alayhis salam e dinte se çfarë ishte zjarri dhe dinte se si ta përdorte zjarrin. Dhe si të shërbente me zjarin, subhanallah iladhim. Vazhdojmë. Ademi a.s. dinte të mbilte tokën. Ademi a.s. dinte të zbuste kafshët. Tokën, a mbilim sot e kësa dite? Ne. Allah, subhanallah iladhim, kështë mësu Ademi a.s. Sot e kësa dite, a kemi kafshë të zbutura? Kush më thot disa kafshë të zbutura? Nga një se vetëm një, macja. Qeni. Lepuri. Delja. Lopa. Jo, breshka nuk ka, nuk. Dhia. Tjetër. Po cjapi ishte ke dhia. Kali. Njëriu e zbut kalit. Mirë, kush më thot një insekt që ka zbutur njëriu? Bletët, Allah është për bletët. Bleta është i vetëm insekt që njëriu ka arritur të zbusi. Sepse bletët, kur ti i merë bletët dhe i mban aty, zbuten. Dhe nuk të pizkojnë ti, po që pronari tyra, e din. Në regull, din të Ademi a.s. të mbil të tokën, din të Ademi a.s. të zbus të kafshët, që atjede din të të bënte? Të gatuan të ushqimin, din të Ademi a.s. apo jo? Edhe të ndërton të shtëpi, din të përpunon të drurin, din të bën të vegla. E tjerë me rrath. Sepse Allahu subhanu ta'ala ja kishtë mësuar gjitha këto. Ama, me gjitha të, jeta toksore nuk ishte as pak e lehtë. Nuk ishte i si jetesa e gjenetit. Në gjenet Ademi a.s. i kishtë gjitha gati. Qa të donë të Ademi a.s. gjenet e kishtë vetëm të dëshironte dhe kishtë për para vetës. Qoftë veshja, qoftë ushqimi, qoftë pia, gjdo gjë i shërbehej. Kurse në tokë nuk është këshu. Toka është e vështirë, toka është do punë, subhanallah e ladhim. Në regull, toka është një planet që në cilën ekzistojnë stinë të ndryshme. Dimri është i ftohtë. Imaginoni me fjalë dimri që s'ka më ushqime, do t'i kishe bërë gati që mver ato. Në dimër bora që mbulon gjithçka. Dhe ti ke ftohtë, duhet vishesh më trashë sa në verë. Kurse vera është e nxehtë dhe e thatë, apo jo? Subhanallah, nga ana tjetër vjeshta, në cilën bien gjethet dhe drurt mbeten si ato drurt të thatë.
si skelet. Apo jo kështu. Subhanallah. Në rregull. Ademi alayhis salam së bashku me Havan, teksa shifnin këtë planet të çuditshëm për ta, doni ta ndërpresim simin apo ta vazhdojmë? Mos më thuaj çfarë thotë, po thjesht a ta vazhdim simin apo ta ndërpresim? Po u lodhë të ndërpresim e vazhdim herën tjetër. Ha. Do s'po ta përmendemi se thon këtu pastaj shej që ka sjell keq. Ta vazhdim apo? Në rregull. Allah shpërbleft. Ademi alayhis salam teksa jetonte atë jetesën e vështirë të xhenetit, të dynjas, kujtonte me madh xhenetin. E kjo, ato momentet e bukura në xhenet kur atje jetonte rehat, pa punë, pa lodhje, çdo gjë që dëshironte i vinte gatë. Se në xhenet nuk ka punë. Në dynja duhet punosh që të hash apo jo? Duhet punosh që të kesh, si thon, pasuri e të. Kurse në xhenet i kishte të gjitha gati. La ilaha illallah. Jeta në xhenet ishte më e bukur sa në ëndër. Wallahi ladhin, jeta në xhenet është më e bukur sa në ëndër. Në ëndër ti sa do të bukur ta imagjinosh jetën tënde me ato gjërat e bukura të ëndrës, ama ti ëndrë nuk e çon dot më shumë sa imagjinata e universit në cilin ne jetojmë. Ja ti japun shembuj tani, subhanallah. Sepse në dynja s'kishte më rehati si në xhenet. Në dynja shpinë duhet ta ndërtojshin. S'kishte më rehatlik sepse i lakte shiu. I zente bora, ishte ftoht, ishin uqrit dhe kafshët e egra, ariu, e gërsirat që duhet të mbrojsh për tyra, apo jo. Ushimin duhet të nëzirë të vetë nga toka. Ja të japu një shembull konkret. Ademi alayhis salam dhe Hawaja. E merte farën e grurit, fillimisht punon të tokën. Pasaj e mbilte me farat e grurit. Grurin prisë dhe risa të rritej. Zverdi gruri dhe bëj përsëri kokrë. E merrta të kokrën dhe e ruante me njëan. Pastaj vinte momenti dhe këtë kokrën e grurit e bluante, e thërmonte dhe e bënte miell. Më pas e lakte me ujë dhe e bënte brumë. Më pas shkonte dhe e piqte atë që të hante bukë. Shikoni çfarë sa procese. Ha, ti numëroj me radhë sa të dush për Zotin. Gjithë ato procese vetëm për çfarë? Me ngjë një vakt bukë. Ajo buka që ti han, imagjino, ka qenë ke ara, e kanë marrë me makinë, e kanë çuar ke depozitët, pastaj e kanë bërë miell, pastaj mielli kanë çuar ke dyqani, pastaj nga dyqani kanë marrë ke shtëpia, kanë marrë tek furra bukës, ke furra bukës, se nëse bën bukën ke shtëpia. Pastaj ke furra bukës, e kanë bërë bukë, e ke marrë ti ke shtëpia derisa ke hongër. Proces mas procesi, për çfarë? Vetëm me hongër një fet bukë unë dhe ti. Mashallah, shumë mirë. Allahu shpërblet. Në rregull. Ademi dhe Hawaja, gjetën një vend të bukur, me pemë, shikoj se me vërtet mi fjalë ishte dynja, po atëherë ishin vendet e paprekura, ato pyjet ishin të bukura, jeshile të lezetshme, rrëz malit, rrëz një malit dhe ndërtuan shtëpi. Ndërtuan një shti, kasole, me drume, si e kanë pas ndërtuar atëherë, shumë të bukur. Rreth e për qark kishin pemë, gjithashtu kishin dhe fushën që e mbilnin, apo jo. Edhe ato pemët rreth e përqark ishin me fruta të ndryshme. Elhamdulillah. E bën një vend të lezetshëm rrozmali. Një shtëpi ku të jetonin, po themi të lumtur ose të rehatuar në të. Edhe pse jetesa në dynja tashmë ishte e vështirë. Ama i duhet të punonin. Dimri po vinte. Në dimër çfarë do të hanin ata? Duhet të punonin në verë, të mbillin tokën në verë, që të prodhonin prodhime toke në mënyrë që të hanin në dimër. Pra, e mbillin tokën në verë me grurë dhe me misrë, me çfarë mund të mbillë anë atë kohë, dhe ato farat e grurit dhe të misrit i ruanin gjatë gjithë dimrit që të ushqeheshin me to. Subhanallah. Gjithashtu, e mbillin, e korrin, e bluanin, e gatunin dhe e piqnin. 1, 2, 3, 4, 5 procese derisa u bënte, Michel, nga farë në ushqim për të ngrënë. Ka i shumë vështirësi ka. Pra ne është tokë, nuk është xhenet. Përveç kësajt, ata mësuan se si nga leshi i deleve të thurnin me to dhe të bënin roba. E, subhanallah, sa të bukra ishin kohët e xhenetit, kujtonin Ademi dhe Hawa me njërë tjetin. Sa mirë ishin atje në xhenet. Na ka marrë madhe për xhenetin. Valle, edhe neve na marrë madhe për xhenetin, kërë dërgjën sa i bukur që është xheneti. Apo jo. La, ilah, ilah, ilah. Me gjatë, ata duhet jetonin dynja,
dhe xheneti inshallah do t'i vjerë besimtarëve dhuratë dhe mirësi prej Zotit të gjithësisë kur dalin para atij dhe të japim llogori për veprat tona. Dhe xhenetin Allahu i lartësuar ja ka premtuar, po kujt? Atyre e tham një herë që Allahu e një sekond mos kujt ja ka premtuar Allahu xhenetin? Atyre që Allahu e be po mos flisni pa leje. Po pse flet pa leje? Duroni, bëni sabër. Atyre që Allahu ne be sojnë dhe bëjnë vepra të këqija. Vepra të mira. Kush foli? Azet, a mund të rish do të papau për gjigjur pa dhe në leje? Okej, okay, sepse unë bëj një pyetje të thjeshtë për dikë që është mosh më të vogël se sa ty. Këto pyetje nuk janë për moshën tënde, për atë që janë vegjël. Nuk kupton? Allah është shpërblet. Edhe kur ti bish mua i dyrin më fort, bam me kop. Të ngeli shenjë aty të thonë këtë ka bërë Zeidi. Me gjithë se vështirë jetesa në tokë, Ademi dhe Hawaja mësuan që të jetojnë në të. Dhe elhamdulillah, aty jetonin dhe Allahun e adhuronin. Pyetë dy për herën tjetër inshallah, mësime dhe dobi. Njeriu ishte i kulturuar dhe i ditur, nuk është se mësoi zdinte asnjë gjë, siç thon këta, që thon ne jemi majmuna, me fjalë kemi ardhur nga majmunat. Njeriu nuk ishte majmun primitiv dhe u bë njeri, ai ishte njeri dhe mbeti njeri, këta keni parasysh. Njeriu përshtatet me jetesën e vështirë toksore, sepse Allahu e ka bërë si natyrë të tillë. Nëse ju kujtohet diçka, ju kam tregu kur Allahu subhanahu wa taala e krijoi Ademin alayhis salam nga se e krijoi nga balta. Dhe nga urtësitë, mi fjalë të qenit balt dhe jo se ka krijuar Allahu nga hekuri, sepse balta është e butë. Dhe çfarë bën balta? Përshtatet me formën që ti i jep apo jo. Edhe njeriu prandaj përshtatet me të gjitha gjendjet që është. Kur për shembull ti s'ke lekë ke shtëpia, a përshtatesh me gjendjen e vështirë? Mësohesh me jetu me vështirësi. Po apo jo? Edhe kur ke lekë shumë, për shembull ke shtëpi që i bësh i pasur, mësohesh dhe përshtatesh të jetosh rehat. Njeriu përshtatet me të gjitha gjendjet e jetesës në përgjithësi. Jemi dakord? Allah është shpërblet me të mira që bëtë durim. Që bëtë durim. Dhe Allah është shpërblet me të mira që në dëgjuat gjithë këtë kohë. Zotë ju nderoft dhe selam alikum wa rahmetullahi wa barakatuh.